Aksident me një të plagosur në zonën industriale të qytetit të Pogradecit. Burime pranë policis lokale thanë se një mjet tip Benz që drejtoj nga shtetasi me iniciale AK ka goditur qytetarin Andon Vangjeli i cili po lëviste me biciklet në këtë zonë me ndriçim të pakët. Burime shtojnë se AK pas aksidentit është larguar nga vendi i ngjarjes duke e lënë të dëmtuar rënd. I aksidentuari është dërguar në gjendje të rënd drejt spitalit të Pogradecit, ku burime pranë tyre thonë se Vangjeli u nis me urgjencë me njëherë drejt spitalit të Tiranës për të marrë trajtime më të specializuara. Policia po punon për zbardhjen e ngjarjes, ndërkohë burime thanë se drejtuesi i mjetit ka qenë duke lëvizur me shpejtësi të lartë.